Respectiva parkir resinosis. Te uta, te uta, me conje martu. Me ndove se tjetrin, ka me da shuru. Me ndove se jeta, shtejt ka me havru. Da shurin e farmaj, na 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 indu. فل فل ماكي شابو چه كويام كويام يم ديسكوتيك يم تفاي جنازة هلوم بوزي خمي شو دينمارك چه خوني شن هاي سي بيتمار ما بول چيز مشكا اكم كيرن دميشتي بيتمار مكر جنازة هاي تمنى بس اقوين الله الى نسيبي Jyp së të të kryta, jyp njerëzit për desin me jyp dretis për jyp. Kraliza, Jennifer Lopez, hajtë më që legojnë. Hajtë, tëmë. Më mungon, që të të vashë, më mungon, më mungon. Ora, jyp, që apone me? Që s'kam lëqë? Që vëlloj të e pajtë një zënoze. Jëmë të e qunë, Markë. Po vënova si jo, du me nalë të sashtë dhejë supermarket se kam pak punë. O, po mbi një qekisha, di ku kape qekisha? Unë ngri ke gjenozja e i kanë metë pak komë të nëllë. Unë thamë vish me qekish, i paljojë. Pa i përdojë s'ki qa me botër. Vëdoj balë, ramë për qa me botë. Hajë se babojnë e fim ka një birë. Hajë të bo, hajë të bashkë. Hajë, palim dhejë shumë. Hajde, rrna, hajde se do t'i ku me t'bajnë, hajde. A u t'u t'e klasharë, hajde, tëm. E në një bajzore. E zët, e zët, më më rribi që në ozore. Hajde se tëm këne me shku që nejë. Në që papë tyre. Mësë të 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 këtë gjalli mirë. Falëndere. Ditën e mirë. Aba, beba, do me co pite por zotin se di qa unë, ja? Qenë market për e shësën e prishë, ja, ba zoni, nuk e gjerë të poja, ja, mërë, dhe këmë uja. Hajë se këmë mështëri, hajë bishë do me që co pite. Olja dhe? Mi më nga urdani. Qa bot? Qa kushë, urdani. A prejnë bejsh? A prejnë që të të shesh? Shumë njëra jenë të halonë, dhe se jenë të s'ka me të uhe. Shumë duhet me bërë kujderë se më ngishtë dhe një bërë kujderë. Ishtë begi më rëshmime dhe frime? Po të qështu i kemë, Allah, i shmime. Po të kishtë e thike dhe 200 euro, si më të rëdruve? Po i tërsa me bërë qështu jenë qmime, qështu në kanë thonë për në të ojëm në bima. Pehojnë qështu popli? Pehojnë popli, pehojnë, pehojnë tëmë. A pehojnë ti? Pehojnë dhane, Allah, ishtë për këmë që me bërë. Ju, Allah, të këtë ave. Kërse? Krizve, ka janë ofëri me kriza. Po, po, kriza, po. Po, të se njëri një me, kur s'po ka kam jam ojtë, po do të njëri me hitin e farqistemi. Po, jam mundi ka, s'ko që. Mune vetë punoj gjithë shka punoj, po kupto veç për me nëzirë i dorën. Ta në edhe pa punësi e mave, se ne. Po, shë zotin pëllë kriza, po. Po, kësi, cigare paske. Po, fal, në tash edhe pa pandere mulla kemë, në kofre mu. Jo, më rësë shpura, pra. Po, shkaj. Mbushe, a ki? Kom edhe mbushe, që fare për da? Shkrep da paske. Ngam, që e shpak? Urban? Plashk. Plashk, pëse? Pëse kriz haver. Mëse përsi për bërë nëjë parë krimi, plashk është, hajde shpejt që të kitë pare. Qërë, plashk, ka se dhe na i dore, i kemë... Mëse më shërë nëjë kështë, se s'ko këptim, po mje keshë me bërë nëjë parë krimi të rona, po këtëm pëse me hongër bërë pali dhe t'jë dhe une. Kështë që ndash me me gjallë dhe me hongër pite me spanaq, që të kitë pare? A i duhet që do tima me? Jo tima se marë, kap, ami që të trasat ma shpejt edhe mës ej, mës ma luj këto qërkuzi, nësë më bërë mi pare. Tu është me po, edhe nga dhe për i dore e ki? Kesh, edhe jo, ami të kesh. Qysh? Ami të kesh, edhe unë për i dore kam, që për zërë se kam, njëzës për kam bukë për ongër. Okej, i dore? Ami krej qëtë. Ami qëtë?
Sosi ka. I ka dhe tërë. Moj dhe tërë. Gëzuar vitin e ri haver, i shodha i të zëtit në mënti e familjes tone. Edhe bënë i djali mirështë.